Ndërkohë shtypi i ditës ka pasqyruar në faqet e para videoskandalin ku shfaqet kryetari i bashkisë së Dibrës Shukri Xhelili duke e kërkuar favor seksual në këmbim të një kontrate pune me një 20 vjeçare. Gazeta Panorama apet me titullin e madh, kreu i bashkisë kërkon seks 20 vjeçares për vendin e punës, bisedat në zyrë, makinë dhe hotel. Edhe Gazeta Koha Jonë në faqen e parë pasqyron lajmin kure bashkjaku i Peshkopis në shtrat me 20 vjeçaren për një vend pune. E përditshmja MAPO shkruan kure bashkjaku i Dibrës i kërkon seks 20 vjeçares në kërkim të punës. E përditshmja Tema shkruan kure bashkjaku i Peshkopis kërkon seks për një vend pune, dëshmia e vajzës 20 vjeçare. Edhe Gazeta Shqiptare i ka rezervuar apertur këti skandali, ndërsa Shqiptarja.com shkruan seks për një vend pune shkarkohet kreu i bashkisë të Peshkopis. Gazeta Shekulli gjithashtu e ka pasqyruar lajmin e videoskandalit, kreu i bashkisë të Dibrës kërkon seks për vendin e punës. Po ashtu të gjitha website-et kanë publikuar një ditë më parë lajmin në fjalë. Lapsi.al, Balkanweb.com, Mapo.al, Syri.net, Tema.al, Noa.al, Newsbomb.al, Opinion.al e po ashtu website-i Ora News ka patur një boom klikimesh për të parë të plot këtë video skandal.